Vetëm 3 kilometra e larkorçës, ajo që quhet dikur qytet zaminatorëve ose e njohur ndryshe si Morava, vuan papunësinë masive dhe varfrinë e madhe. Që pas viteve 90, kur u mbyll mënyra e qymërgurit mbrojtje Drenovës, banorët e saj mbetën pa punë dhe mbi gjitha pa tokë bujqësore. Pothuajse të gjitha familjet janë pa punë, sigurin jetesën me të ardhurat e pensioneve ose duke emigruar në Greqi. Ja, pension. Pension. Vetëm pension. S'ka më atë gjë. Pension, djalë në Greqi. Unë burë e grua me pensione. Edhe ju e dini që këta po vinë vërdalë në përfshat, arsyeja është se s'ka punë. Fëmijët tua janë të punësuar? Jo, unë nuk i kam këtu, i kam në Greqi. Të terë, me qupa, me djalë, me terë. Unë me gruan jam këtu. Është gjendja e banorëve këtu në Moravë? No, mizeri është. Nga se vjen kjo? Po, se s'kanë, s'kanë tanë. Jam pa punë. Pa punën të gjithë banorët? Tërë, e të asistentës që mirë atë ja preu. Varfëria e madhe në Moravë nuk ka se si të mos ndihet në marrjen e ushqimeve me listë. Edhe ato pak lokale tregtimi të mallrave ushqimore ndihen në vështirësi, pasi aktiviteti është në borxha e sipër dhe pa fund të klientëve.